Prej 12 vitesh ai vuan dënimin në burgun e Korydallos në Greqi, është i dënuar për burgim të përjetshëm për vepra të ndryshme. Megjithatë ne do të kemi mundësinë që të njihemi më në detaj me Fabio Dushku nëpërmjet një materiali. Telefonata e tij ka mbritur. Fabio, përshëndetje si fillim. Përshëndetje vë. Do ndjekim bashkë një material edhe do fillojmë direkt bisedën. Megjithatë, mos humbim kohën, mos humbasim kohën. Minutat me që Fabio është në lidhje të drejtpërdrejtë është nga burgu natyrisht. Okay. Fabio, një personazh që shumë prej nesh kanë qenë kurios të din. Ti ke disa vite që vuan dënimi në Greqi, apo jo? Po. Kur je larguar në Greqi? Na thuaj diçka. Në 2004 kam ikë nga Shqipëria e në fundit, që kam ikë nga Shqipëria që jam stabilizu në Greqi. Në 2004? Po. Kur u i arestuar? Kur je dënuar? Jam arestuar në 2010. Në 2010? Dhe këto 6 vjet, Fabio, mos gabojmë, fillimisht e marë, ke patur një biznesin tënd, ke patur një lokal, atje? Po, e ja, marë, me dhere, të ndryshme, në kohën se kam qenë jashtë. Dhe pasaj u tërhoqe? U tërhoqe se këshu e vjetë, se këshu e dhe në dhere. Qartë, ti shkove i vetëm atje, familjen e ke lënë në Shqipëri? Vetëm. Vetëm, pra familjarët e tu i ke patur këtej? Po. Çfarë rëndoi mbi ty? Pse u arrestove? Si akuzë. Po, cila ishte akuza? Jam arrestuar për shumë gjë, në fillim kur jam kap, kam pas vështirësi të akuza, çfarë thën, gjysmën e kodit penal. Gjysmën e kodit penal. Vetëm kam pas për lënd narkotike që kam pas lidhje kështu edhe kam pas, ako jam akuzu për vrasje, plagosje, kriminale, shumë gjëra të tjera. Ka qenë e vështirë ajo periudha për ty? E vështirë. Jo, e vështirë të një, se sa hytë diku, di se ku do dalish, me ndohen dhe ata, e kuptoj. E kuptoj. Ti i ke pranuar edhe akuza? Nuk kam pranuar, sa gjona, që i kam thënë dhe në gjyqë, kam thënë dhe i kam bërë, kam thënë se jam pëndu se i kam bërë, po, pa gjëra nuk jam përnu, jam dënu dhe për ato, e kuptonë, pa fakse, për gjëra, u dënu, që të bëmë, ndodhje. I ku kjo pjesë, është marë... Nuk e se jam e në gjumë, po, e kuptonë, u dënova, me pak fjallë për gjitha u dënova, për shumë pak gjera dole i papajshën. E kuptoj, a ka patur, ndoshta edhe në këto bisedat që mund të bëjmë bashkarisht, po edhe kur nëse do t'i bëjmë me mishte tu, a ka patur në një moment pendesa? Qëfar pendesa, si për shemë, për qëfar? Pendesa, ndoshta pendesa edhe për ditë shka që ti e ke bërë. Gjithë që ndodhë për një arsye, kuptonë. Nuk ndodhë asë gjë e rastësisht. Në gjë ndodhë për një arsye. Kur putë dëshën këtë rrugë, do të batesh të regullat, të gjërë, kuptonë, me pak fjallë, si të thëmë, stedri, stedra, besa dhe ftyra, unë nuk i që do të kurë, edhe atë nuk mi merë do të njëri kurë. Edhe për ndaj i kam shku, që të thëmë se unë jam nga Mjeshtrisa dhe shkoj pak ma të që kemi kënë pasë ato të partë tonë edhe i zbatoj ato që i këto amdhe nga jam. E kuptaj. Kur thotë Flori për pendes, nëse mund të themi, a je penduar për ato krime që ke kryer? Se ti the që ca janë të pavërteta, më kanë dënuar dhe për disa gjëra tjera që nuk i kanë pranuar dhe janë të pavërteta. Për ato që ke kryer. Është shumë e thjeshtë, gjithë dalin dhe thonë, po, jam pendu, jam bërë për më bërë burë në mirë. Nuk jam pendu për asi gjë. E kam desh këtë gjë, jam putë këtë rrugë, e kam ditë që në të bonë, nuk është se më ka rëshkit kama dhe rashe dhe zisa nga dilë që ma. Por putë dhe shumë këtë rrugë, i gjithë gjitha për para. Ma të tapën gjithë rrugë dhe bësh miliarder. Base që ku të putësh në këtë rrugë, të blokohet rruga edhe bjën burkë që ditë me parë, e kuptën të një shdutë. Pra e mendon dhe rezikun. Në momentin që i futesh këse rrugë e ke mendu dhe rezikun. O,
kështu. Nuk ka lidhje kjo pendesa nga momenti që unë kam bërë diçka, po e paguj, e kështu që jam rregull. Qartë. Fabio, po. Me bëhet viktimën. Shiko, ne kemi diskutuar her pasere edhe në program me shqiptarët të cilët kryejnë dënimet e tyre në Greqi, që her pasere ka abuzime me ta, her pasere ushtrohet dhun, ka diskriminim. A ka ndodhur kjo gjë për shembull me ty? Çfarë dhune ke fjalën? Jo, e kam fjalën dhun që mund vi nga policia, nga gardianët. Kush e ka thënë këtë gjë se gardianët kanë dhunuar në shqiptar këtu në Burgund? Kemi patur plot raste denoncime, kemi patur edhe shqiptar që kanë vdekur. Edhe njëherë të lutem? Keni pas në rast me fakte apo kështu thotë? Edhe të faktuara disa prej tyre. Vdekjet e dyshimta e vetmja dhunë që është përdorur në shqiptar, është përdorur dhunë te vrasja Karrelit atëherë. Ilija Karrelit. Atje që është përdorur dhunë. Tani, shikoj që ndodh me shqiptarë, që dalin çaj, kam pa në përgjithësi, në gjithë në shumë emisione, dalin, jo, jam dhe nuk, koti, jo, më ka dhaf ky, jo, më ka dhaf gardianit nuk të razi njerë. Janë qa njerës, që janë mësu të jetën e tyre, dhe me thënë, nuk i lenë vend vetës, nuk dinë të cilën jashtë atë, jo ma në burgë, të burgu nuk është shkollë, është burgë, e kupto, nuk është qerdhe, ka regula, ka gjana, nga momenti, që vje dikur dhe nuk i zbator regullat, që ka regullat, ta një unë kam timu djetu, nuk më dvi një i nese dhe vazhdoj këtu, të bëj, jo me thënë që të dëj, ka të regullat. Pra, falë, Fabio, më falë që po të dëpres, të lutëm, po thuaj që shumica e shqiptarve që ankohen, në fakt, nuk janë të vërtet ankesat e tyre, thjesht nuk zbatojnë regullat, sepse nuk ka dhunë nga autoritetet e burgjeve. Nuk zbatojnë regullat dhe nuk i lem vend vetës në ati sektor, edhe nuk ka ku t'i qoj dhe asë vetë shteti, edhe i mbajnë në përbiruta. Do me thënë, ja bëjnë vetë vendin që mos me nejtë asë në sektor me shqiptar, asë me rusë, asë me asë njërë. Nëse, probleme këne, problema ndëj, e kuptonë, vërrej njëni, mashtro tjetërin, meru me fjallë, fut njëzit më shtetës të gjana, normalës i një ditë do të dali koka se kushtia dhe nuk do kesh vend në si vend, do të pranera të një sektor, e që ndonë, një sekundë, që ndonë me këta njërë, ta i merë ajo gërdjanë të burgut dhe i pusin në i vend që i mbrojnë nga burgat gjithë. Qartë, po në rastin, po për shumbull në rastin, Fabio, po në rastin tëndë, në rastin tëndë, ne kemi parë video që të gjithë burgosurit e tjerë të digjojnë me vëmëndja. Pra duket si kur ke një loj influence në... Autoriteti. Edhe një loj autoriteti brënda në burg. Autoritet. Autoritet në kam onde shumë tjerë si puna ime në përburgje, këpërën se kanë... Si të thënë... E bëjnë se kanë frik, apo e bëjnë sepse të respektojnë? Jo, ta të respektojnë se je një i real dhe i thujë gjërës si janë, kështë tjetë normale bënë nga frika, se nga frika. Nga frika se nuk përputën me ty, nuk u përqe realitetje, këpërën. Edhe du të sekcete për të punë në videos. Tu është burg Kordalo. Kordalo është burg për të pa denuarit. Të? Mun kara... Për të? Dhe njerë, Fabio, se nuk të digjua mirë. është burg... Është paraburgim. Po, edhe... Tu vinë të pa denuarit. Mun kara... Me ndje një pjesë madhe të burgut të këtë burg, nga që unë kam pas shumë gjyqe, ka 12 brenda dhe... Akoma vazhdemi gjyqe dhe në qënë të këtë burg që të bëjnë gjyqet. Edhe janë dhe të pa denumit. Që ndo të të një, vinë të rritë në jashtë dhe nuk din nga burgu. E kupton, edhe të bëjnë nga bime dhe në lidhje me këtë video, ka qënë gjyqka, se tu ka qënë sektor arabës, edhe kanë pa, tu janë vra njerës, kanë hum jetë në shumë qënë atëri. Po. Në kjo sektorë nga vajtë 2016. Edhe në kemi pasëbën të regula për gjitha vatë, do më tanë. Edhe kush nuk izbatot atë regula, ishte vajtë një moment që thamë, nëse gjithë ratës, si shqiptarës, si arabë, nga do që tishe, nëse nuk zbatot të regula,
me çantën dhe zhduku nga këtu, ikë një sektor tjetër. Nëse ti e përsërit prapë një gabim, nuk do ikish me kam tuja, po do ikish ndryshe. Kupton, një diçka e tillë. Fabio, a ka, po, ka Nofka në burg? Si Nofka? Nofka, për shumë, pseudonime, që të thrasin. Ja, më s'ka, Nofka të kush i ka i ka nga jashtë, dhe s'ka lidhje këtë në burg. E, kupte. Po si të thrasin, për shumë, thrasin Fabio brënda, me emër? Fabio, shokë mi, Malok, nuk ka... Malok? Po më thrasin, shokë mi, në thonë si duhë. E, kupte. Po me emër, e, kuptoj. Me që përmendëm pak burgun, do të pyes pak se tani Korridalos të paktën për këtë pjesën tonë, flas edhe në Shqipëri po dhe në Greqi, jetë edhe për arratisje spektakolare që kanë ndodhur aty, edhe nga shqiptarët. Mos gabojmë edhe ti akuzuar për një tentativë të tillë arratisje. Kur dha? Je akuzuar edhe ti për tentativë arratisje për një organizim. Jam akuzuar në 2015-ën. Okay. Akuzuar që jam akuzuar, me prova jam akuzuar në 2015-ën, jam akuzuar dhe jam 2018-ën këtë palidhje. Mm-hmm. Pra, këtë palidhje nuk është e vërtet që ke tentuar? Policia, si policia Greqisë, të them, erdhi në forca speciale, mm-hmm. erdhi në prokuroria përgjithshme, dhe fillim me tranë në burg, dikush kishte që marrën telefona, kishte që di letër, që kur unë kam bomba, kam di gjënë që atoshte, edhe... Tjesh më kanë qytë dherën në 5 në gjesit porte speciale, uh-huh. e më kanë hy brenda, tjesh më gjesit një telefon, ta gjëve tjera që ishim palishme, edhe mu me morën me qunë policit, një shka tjesh më kanë dohën kur. Po pse me ndonë që e kam bërë, Fabio? Një shkë dërës në esë në media, që kur në ndërpren në ratisje. Jo, dakord, po pse me ndonë që e kam bërë? Po ashtu u i kishtë edhe në informacionin në njëri ju, e kuptonë, ashtu u kishtë edhe... Po pra, e kam fjallën, ky personi, për shumë, që mund tjetë dikushi edhe mund të të keti natë. Po personi nuk e disim ne, kuptonë, personi ajo informacionin vajti policijës dhe policijës të një, okay. kur u bate fjallë për emrin tim, nuk mund të talosin... Pa e verifikuar. Teka qitë, kuptonë, nuk pa e bërën... Pra ti nuk e të nduar të aratisësh, ti nuk e të nduar të aratisësh, vërtet. Jo, unë 2018, jo, unë 2018, në arë për atë që jam akuzu, që jemi akuzu në faktë, jemi akuzu, jemi gjyku 50 veta, bërë të 20 veta, të bëjmë e 20 është një ide, dhe më në kuptimin që shpesh thuhet që ka tentativat vazhdushme, me ndonë në njerë që mund të bëhet një plan i tillë për të arratisur nga i burg? Unë, personalisht. Po. Ja, se kam dërmend, unë tani, të bashkë, po më barërë, dhe të vizëm kanë njerë. Edhe sa vjetë edhe sa vite të kanë bërë? Isa në fillim të burgut ishte logike, kush është shajt qorë që nuk i do sy, dhe më thënë, atëherë normale se bërë që s'ka për të arratisur. Edhe sa vite të kanë bërë, Fabio, për të kryer? Po të gjotë, në që të qarë e diqka. Po. Këtu, nëse dënohesh me burgim për jetëshëm, është 16 vjetë për jetëshëm. Është 16 nga momentin që të të 16 vjetë, këtë drejtë të kështë gjërim me kushtë. Ma që të jatin 17 vjetë, në basë të jatin 18, në basë të jatin 19 vjetë. Në barët nga sëllja jote, e kuptohen nëse ty të pranojnë lirimin me kushtë, për shkakt sëllje smire dhe të shumë faktorëve tjerë brënda, cila është gjë e parë që do bësh? Po që të bëjtë, të dalim jashtë, të të kemë familjen, ato, po mi pra, mos e thuaj ka që ftot do takojnë familjen, nuk sa ko ke pa i parë, sa ko ke pa i takuar familjarët të tu, po, gjithë këto vite? Po, jëmë tani nuk i kam takuar që ka qenë kjoj ma beti me mështu e pandemien, unë në qëllë zdo 2-3 muaj takoj familjen. Do mos vajnë që kam këtu vjeç do muaj, mos sem vjetë dhe 2-3 muaj vjetën takoshen. E di se qëfar të bëm përshtypje, të bëm përshtypje që ti artikulon mirë mendimin tëndë, komunikon qartë, pra e di që e ke kryer, pra ke pranuar disa akuza edhe po kryer një dënim. Duke sigur e ke pranuar letë këtë fakt. Edhe shumë më thomë, pse nuk zgjodhi Fabio rrugën e drejtë, të mbaron të atë shkollën, gjente një pun të mirë, po zgjodhi këtë rrugën tjetër? Po të më shmara me zgjodhi nuk. Ku di gjënë, ajo DNA kështë që në ndryshë, nuk kështë që në lidhi me shkollët, me gjërët, në lidhi me rrugën. A DNA-ja po thua?
Ade në e bra. Po tani më gjithë moshatarët e mirë je kemi pas një fëmijëri, unë tani kemi pas fëmijëri të në të shtatë. Ju dini si çfarë është në të shtatë, normale e kuptoni. Pra po thua u futën në rrugën e krimit për shkak tranzicionit. Moshatarët e mirë gjithë sa të donin se familje kishin të ardhur, jo vetëm familja ime, po asë një familje dhe gjithë ju drejtum për betit, ju drejtum për një jetë më të mirë, për diçka, për sakrifikuar çdo, besoj çdo shqiptar e ka një hero në shtëpi të tyre që ka sakrifikuar jetën e tyre, jetën e tij për të bërë mirë familjen e tij. Pra ti e ke sakrifikuar jetën tënde për të bërë mirë familjes? Normale. E kuptoj. Ndalimi pak edhe tek një tjetër ngjarje. Ti e përmendur edhe për sa i përket asaj çfarë ndodhi ndaj Kozakut, një personazh që shumë e njihnin nga rrjetet sociale. Rrëmbimit të tij edhe familjarët gjithashtu që bën një denoncim në polici. Edhe një video që është shpërndar nga ata të cilët janë thënë se janë njerëzit e tu, pra që ja ke bërë ti këtë gjë. Po, do ta them edhe këtë gjë. Me Kozakun, njerëz të Kozakut unë njoh, ta thash, i kam pasur kushit të tinë për burgje. Kemi pas marrëdhënie shumë të mirë edhe me Kozakun, ne kam pas njoft, kam fol disa herë, ishte sot pa fol. Mundje kesh për familjet, për sidomos për nënën e Kozakut dhe i kërkoj dhe falje për të që ndodhi. I kërkon falje. Nënës Kozakut i kërkoj falje. E kupton, po Kozaku i te kaloj çdo limit njerëzor, e kupton. Unë burg tani, unë jam një bot tjetër, ai është diska tjetër, ai merret me Instagram, me këta gjëra. Nuk është se është ai fajtor 100%, e kupton, se dhe ati e kanë shty njerëz, janë ca, sidomos tani në rrjetet sociale, bëhet nami zi, shahen, të gjenerohen, është një shemull shumë i keq për edhe për rinin, po them, rinia vetë për i bëhë këta gjana, duke të rëgu njerë, jam më i fortë se tjetëri, unë bëjë këte, unë bëjë atë, dhe të thënë, i kanë te kalu shumë gjëra, edhe Kozaku, e kishtë njështë këtë gjithë, duke i thënë njërëzit që të ka bërë, ka shatë, ka fëndu fabit, ka fëndu shoku fabit, ka bërë ty, e njështë si më shakam, fillim, e kuptën, vazhde duke i... Po, dhe pastaj... Dhe tjetër, pastaj i që diku, kusë më bandë të më ujë pilafis, dhe sa... Qa të thëmë, nga gjithë firësi, gjithë njërë, kush më njifte, kush më... E u thosha lenje se do të zgjidhim a vashë... Dakor, po është, a i rëmbim... Atë rëmbim dhe atë video live, e nxitet ti, apo nuk e gisht në këtë... në rëmbimin e Kozakut. Rëmbimi më plako që rëmbimi se vërtet e kanë bënë të rëmbimi ka një muj në kanë shmu. Rëmbimi një personi bënë të o për leko, se për gjërë qëtë malë masakrohet. Kozakun të jeshtë futën, makini futën, pes fulla që një lagën me matan, edhe ka qëllu, ka marrë në telefon. Pra ishte për t'i dhe një leksion, po thua, vetëm për t'i dhe një mësim. Po tani që mos të ngritë një nga fisi edhe shkojtë të avrisë, e kuptoj. Më mjështë gjodhen shoket, mjështë që pusë një dy shpullar, që do me thënë i kishtë të i kalu sa gjona, që sa i nuk të duro. E qartë, doni t'i jepit një mësim edhe t'a pëson të edhe publikisht, e kuptova, nuk ishte rëmbim edhe një gjithë të fundit. Jo, lutëm shumë, atë atë për publikisht nuk ju ka bë, gabimisht, ju ka bë nga i momentin, nga gjitha tonë. Duke i parë shokët minë, gjitha të qara, gjitha të gjëra, ju ka bë, jo më thënë atë moment, si ta sëmë, nga adrenalina, ja kanë bërë... Po bra, po, ka qenë një veprimi rëmbyer, ka qenë veprimi rëmbyer, nuk është menduar gjatë. Që t'i bënin, që prishim imazin, dikush tjetër, ma të... Tani jeni shok, tani jeni, i keni shëshuar gjëra, gjdo gjë okej, mes jush. Nuk jam shoku, ma të... E kuptova. Kam si me qenë shok, po thjesht ne në lirë, unë njështë ati i kam shok, i kam miq, kemi janë në miq pjatë të mburë. Oke, një gjithë të fundit që se mundem. Kështë gjithë kam baru, e kuptëm si për atë, si për mu,
Dakor, dakor. Pastaj me zgjat mua më këtë muhabet. Fabio, ndjen se neve na ikin sekondat edhe koha televizive është e tmerrshme. Një gjë të fundit, me që i përmendë pak më parë të rinjt, të thej punë shëmbulli të rinjve, do të thotë me pas kujdes se japim shëmbull të rinjve. Ty të ndjekin shumë edhe në rrjetet sociale, nuk e di nëse janë faqet e tua vërtet ato apo i kanë hapur njerëzit. Unë nuk kam si Hamburg, po i përdor vllai që i kam në emër tim. E kuptova. Jo, desha të them Çfarë do t'i thuash me një fjali të lutem të rinjve, të cilët mund të jenë në varfëri, mund të jenë në kushte të vështira etj etj. Ti qëndrojnë larg rrugës së krimit apo jo? Normale, tani i kanë gjithë kushtet, me shku në shkollë, ne atëherë kemi pas asgjë, të shkollohen, mos merren me budalliqet e internetit, shikoj dhe racizëm të madhe kupton me Serbinë, me Kosovën, në përmjet një i tjetit, në rrjetet sociale, sikur duhet më hangër me një i tjetit. E kupton? Ka shumë dhunë pra. Nuk të regohen dhamet në për internet. Në për Instagram, në për... Pra në i farë forme, qëfar ndodhë në internet, Fabio, jo çdo gjë është e vërtet, dhe në njëherë edhe ato luftat që nisin nga interneti, bëhen edhe pak për të ngacmuar rrjetin. Kështu që duhet me dhënë shëmbullin e mirë. Shëmbullin e mirë është mos si bëjnë sa gjëra, mos të vendojnë me njëri tjetrin, nëse nuk pëlqen dikush, mos e shikoj vllai, kupton, është shumë e thjeshtë, mos e ndiq. E kuptoj. Fabio, faleminderit që ishe me ne. Gjithashtu ju përshëndes, faleminderit dhe unë, na qetë pa gjithve. Gjithë mirat. Ne ndërkohë me këtë intervistë me Fabion, mbyllim edhe këtë pjesë programit. Pak publicitet, pas pak do të kthehemi në histori shqiptarë të cilët kanë ndihmuar familjet e breje të mos goditen nga Gjermania fashiste asaj kohe.